Bismillah, alhamdulillah, salamu alaikum wa rahmatullah. Të nderuar përcjellës të emisionit Sfida, ne do të vazhdojmë edhe sot me një sfidë të radhës. Nuk e di nëse ka diçka më të lezetshme se sa me folë dhe me përgoju edhe me shpife edhe me folë ndoshta edhe keq edhe me tall, dhe sa me folë për prisit fetar apo xhallarët. Këta përveç që e bëjnë ata që nuk ja duan të mirën muslimanëve të këtyre vendeve, shpesh herë bin prej edhe muslimanët që pa dashje ose ndoshta edhe me qëllim të mirë fillojnë të tallën dhe të nënshmojnë rolin dhe pozitën e hoxhës. Ne sot do të mundohemi të trajtojmë këtë temë për shkak se shpesh herë ne po hasim nëpër mediat online që kemi të bëjmë me disa skandale të hoxhallarëve kur trajtojnë çështje fetare, por nganjëherë edhe kur japin mendim tyre sikur duan ta nënshmojnë dhe ta ulin pozitën e hoxhës se ky flet pallavra dhe gjëra koti. E për diskutu kam ftuar me hoxhën Beker Halimi këtu në emision. Hoxhë, mirë se vjen në këtë emision. Mirë se gjatë me fillojmë edhe këtë bisedë dhe këtë takim tonë në këtë emision të quajtur Sfida për ta biseduar edhe këtë sfidë të radhës, po fillimisht duke falendruar Allahun e Madhreshëm i cili e meriton çdo lavdë dhe falëndrim tonin dhe kemi mirënjohës me mirënjohje të thellë nga zemra për të gjitha dhuntitë dhe begatit që madhria e tij vazhdimisht me to na gëzon në bekatë. Gjithashtu duke shfrytzuar rastin që këtë emision të fillojmë me lavdët dhe bekimet të cilat ja dërgojmë njeriu më të mirë fytyrën e tokës, të dashurit të Zotit, të dashurit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Unë mendoj fillimisht se jo të gjithë njerëzit i kënaqen bisedave dhe tentativave për të skandalizuar ndonjë fjalim ose ndonjë qendrim. Është një masë e caktuar, e cila realisht është e vogël, krahasim me atë që domthonë i respekton dhe nderon figurën e hoxhës dhe hoxhallat konkretisht. Zakonisht hoxhallat në shumicën e rasteve janë prijes të një xhamati të caktuar, i cili domethënë varësisht për xhamisë ku ai shërben mund të jenë me qindra dhe mijë njerëz, mund të jenë me qindra dhe mijë shtëpi. Dhe kjo vetë detyrë tregon se numri atyre që përfitojnë nga hoxha është shumë më i madh se atyre që kanë vërejtje dhe e apostrofojnë për skandalos. Dhe nga kjo në mendoj se nisa nuk është goxha e saktë. Përjashto situatën kur rrjetet sociale dhe komunikimi mediatik jep një përshtypje se shumica e njerëzve kanë vërejtje ndaj hoxhës. Ata janë figura të caktuara, zakonisht janë domthonë qarqe të caktuara që nga studimi i tyre në dekadën e fundit dhe se ata kanë agjend të caktuar. Dhe nuk u intereson atyre se sa është e vërtet edhe e saktë ajo që tentojnë ta skandalizojnë nga fjalimi ose qëndrimi i hoxhës, se sa të përflitet domethënë negativisht për një hoxhë të caktuar. Dhe kjo është dëshmuar domethënë, na e kemi vërejt shumë herë, shembull kur ndonjë prej shteteve tona shqiptare burgoset një hoxhë me një akuzë të madhe dhe të rëndë, ai bëhet top temë në shumicën e portaleve dhe qarqeve mediatike. Në momentin që ai shfaqsohet, a kjo ka ndodhur me shumicën e rasteve domethënë, të hoxhallarëve që janë apostrofuar domethënë me akuza të mëdha, do të përmendet dikun në qoshet dhe të medias edhe bëhet mohabet disa minutave dhe heshtet si realitet. Mirë, po kur të bësh ti një hulumtim në internet, nëpërmes maqinave të kërkimit, ngelen domosdoshmë ato titull bombastik akoma dominant ka shi titujve të shfaqsimit. Edhe kjo tregon se ata njerëz dhe ato qarqe të caktuara nuk janë objektiv në studimin e dukurive dhe fenomeneve që ata i apostrofojnë si skandaloze, dhe e dyta nuk e kanë gajlen e popullit dhe masës që ndoshta për shembull në një shkëputje fjalimit të X hoxhe e përmendën domethënë gabimisht për të keqe. Po ata thjesht e kanë qëllimin të jenë top domethënë në bisedat e tyre dhe normalisht tani duke pas parasysh ata se kjo do të iriton një pjesë të xhamatit dhe ata do të bëhen frekventues e portalet të tash duke pas parasysh se këta portalet kanë edhe interese materiale, qoftë nga sponsorët e tyre, qoftë nga klikimet, dhe nëpërmes tyre lajmeve ata e lisin shikueshmërinë e tyre dhe normalisht vjelin të ardhuna në shpinën e këtyre hoxhallarëve që ata i shohin.
realisht. Do të janë interesa shumë të ulta, nuk janë interesa domthonë as kombëtare, as adretare, as më pak normalisht fetare. Dhe normalisht në këtë situatë, si thuhet do thotë ujku don mjegulla dhe zakonisht domthonë gjyëtia më e lehtë është në ujë trubullta. Tash trubullimi i ujit dhe shpërndarja e mjegullave në eterin mediatik bëhet shkak që një pjesë e njerëzve të pa orientuar, pa përvojë me jetën, pa e kuptuar agjendën e këtyre njerëzve, të bëhen viktim bashkë me hoxhën, duke e shoh hoxhën ose domethënë duke bashkangjit atyre qarqe të caktuara islamofobe dhe tjerë domethënë që kanë agjenda të tjera, dhe bëhet viktim në përkrahje të tyre ose në kundërshtim të hoxhës, duke mos e kuptuar se kjo nuk është spontane, as e rastishme dhe normalisht nuk është dashamire, as për hoxhën, as për fen, e as për shoqërinë ose atë pjesë shoqërisë që supozohet se deklarimi i hoxhës e ka prek ose e ka nënshmuar atë. Dhe pra që këtë më qenë statë, jemi të qartë se shumica dërmuese e popullit shqiptar i respekton klerikat, çdo fe qoftë. Dhe kjo është domosdoshmë evidente dhe do thotë shifet qartë në të gjitha takimet, qofshin ata private, qofshin ata fetare ose domosdoshmë ata shoqërore politike. Po, në gati vite të gjata, domosdoshmë që na dalin këto skandalet e hoxhallarëve, ligjërimet e tyre. A kemi të bëjmë që ne realisht në komunitetin musliman kemi kësi hoxhallarë që flasin edhe prodhojnë skandale në trajtimin e ligjërimit të tyre? Qasja e kësaj fenomeni ka dy këndvështrime. Para këndvështrimi fetar, zakonisht njeriu që flet me automatizëm është i nënshtruar gabimit, me automatizëm. Andaj dietarët më herët musliman kanë thënë, fjala është e jotja përderisa nuk e the, në momentin që ti e the, ajo nuk është e jotja. Në kuptimin që ka mundësi të keq kuptohet, por ka mundësi të jetë edhe artikulimi i gabuar i një mendimi dhe ideje që e ke ti. Dhe pra që këtëra muslimanët preferohet që të flitet ma pak e të punohet ma shumë. Mirë po tash hoxha detyrimisht e ka obligim të flet ma shumë, edhe atë në dy kandin. Kandin puro fetar, akademik, edhe në kandin shoqëror. Sepse shpesh e të ndërhyjnë fenomenet, që kanë qasje fetare, po janë edhe fenomene shoqërore, sociale. Për shembull të arrogi punën e bigjozit, kumarit. Dhe andaj hoxha kur e trajton këtë si fenomen, e ka këndvështrimin fetar, puro akademik fetar, argumentet fetare, ajetet, hadithet, dhe normalisht flet edhe për efektet negative që i kanë në një shoqëri. Prishin raporteve me shokëve, prishin raporteve në familje, humbin e kulturës punës e kështu me radhë, faktikisht pasojat negative sociale që i sjell puna e kumarit. Dhe normalisht kur flet hoxha tash për kumarin dhe aty ndërlidhet edhe puna e kazinove dhe puna e këtyre parateve të ndryshme, bastoreve domethënë të ndryshme. Normalisht aty ka grup interesi. Përderisa ti e prek interesin e këtij grupi interesi, zakonisht ta grupi interesi që i marrin këto oferta janë njerëz të fuqishëm, edhe janë ndërlidhur me shtetin. Edhe normalisht me media, sepse ata janë për donatorë dhe sponsorë të mediave. Edhe ai mundet automatikisht me dalë me një fushat kundër atij hoxhës, i cili është mundu edhe në aspektin akademik, por edhe në aspektin shoqëror me kundërshtuar këtë fenomen negativ që është paqen në shoqëri. Edhe ai tash e bën hoxhën mundohet t'ia gjetë një gabim, një skandal dhe t'ia arrit atë që ta përjashton nga pozita e ndikimit shoqëri dhe normalisht vazhdojnë dyqanet e tyre të janë të mbushura me njerëz të cilët harxojnë para të majme, miliona madje, do thotë kot e kot, faktikisht në ato vende që nuk janë të hapuna për të fituar klienti, por janë të hapuna për të fituar ata që i mbajnë ato dyqane ose ato lokale. Kjo është si shembull, domthonë, si kjo shembull kemi shumë fenomene që feja i trajton, dhe ato janë gjithashtu edhe fenomene sociale dhe që normalisht diku i pengohet me këtë qasje që e bën hoxha. Kandi tjetër është do thotë ajo që dikush pengohet nga rifetarizmi i rinisë shqiptare. Dhe dikush i shef këtë me rrezik, domthonë kush janë dy lloje shtetat, janë ish komunistët dhe ateistët që kanë menduar se kanë arritur sukses të madh ata me përjashtimin e fesë zyrtarisht nga shteti në Shqipëri dhe do thotë zvoglimin e diametrit ndikimit
në tokat e ish Jugosllavisë, Kosovë dhe Maqedoni. Dhe pas ndryshimit të sistemeve politike në vendet tona dhe me largimin e komunizmit dhe ardhjen e sistemeve pluraliste, shumë partijake, realisht do të thotë rinia jo që ka qenë ndoshta shumë mund edhe angazhimi i xhallarëve, mirë po ai boshllok shpirtënor i cili ekziston te çdo individ, pa marrë parasysh ku jeton ai. Ai është shqiptar, ai është amerikan, ai është gjerman, do të çdo krijesë nga sipas konceptimit fetar islam është i ndërtuar në atë formë gjenetike që ai ka nevojë për besim. Edhe tash në kësi situata të lirisë, ku secili ka qasje, domethënë tek informatat edhe secili ka mundësi të ofron diçka, oferta e besimit do të është për ofertave më joshëse për shumicën e rinisë. Andaj jo vetëm Islami, por edhe të tjera kanë qenë ofertë joshëse për rininë shqiptare. Dhe andaj për shembull, ndoshta tek shqiptarët ka pas sekt ungjëllore, evangeliste, mirë po ja sot kemi imi dëshmitarë, se domethënë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri ka njerëz domethënë që kanë qenë ortodoks ose katolik, janë konvertuar në evangelist ose dëshmitarë të Jehovait e kështu me radhë. Që të thonë se oferta e fesë domthon është joshëse, mos flasim për Islamin që është edhe logjike edhe bindse, edhe këtu ta them shumë sinqerisht, jo që është bërë shumë i zmeti edhe që shumë është shërbyer kjo oferta publike e Islamit popull, mirë po njerëzit tashmë lexime me rrjetet sociale, me kanalet e YouTube-it, me këtë eliminim cenzurës mediatike që ka qenë kalumen, jo vetëm shtetet komuniste, por ato të tjerat, sot do thotë nuk ka cenzur komunikimi masiv. Kjo i ka dhënë mundësi secilit të ketë qasje domthonë në burimet dhe ofertat fetare që japin gjithë fetëve Islamin në veçantë, dhe normalisht shive dukshëm një kthim i madh i rinisë në Islam. Dhe kjo dikujt i pengon. Dhe normalisht si ka mundësi ai ta godet një qytetar thjesht, do të thotë mos besoj, është komunizëm, është sistemi i vjetër, nuk mundohet kokat e kësaj lëvizje, domthonë e këtij aktiviteti, ti godet me do thotë me improvizime të tilla, qofshin ata me mbështetje politike nga shteti ose me mbështetje mediatike nga media të caktuara, dhe të tentojnë të nxjerrin domthonë thojza, skandale dhe të shndrohen këta figura do të me ndikim tek rinia shqiptare në figurat me dyshim, për shembull Hoxha Kontroverse. Ai u akuzu duli pafajshëm si Loti për gjitha akuzave, akoma portalet caktuara në Hoxha Kontroverse. Pse është kontroversë? U shfaqsum për gjykatave të shtetit tonë, që shumica e njerëzve i besojnë. Edhe akoma kontroversë, ku është kontroversiteti në këtë rast? Mirë po ja, kjo është ajo tentativa që Hoxha Kontroverse. Mirë po Hoxha Kontroverse po ta mush xhamin edhe oborin e xhamisë. Do është figurë me ndikim shoqëri. Ai po bën emision debativ edhe po i tekalon në politikanë më të mëdhej dhe mund shtetit. Çu ti mundesh halati me tentu me marginalizuat. Ti duhesh me kriju orë komunikimi me të, nëse ja do të mirën vendit edhe popullit edhe shtetit. Do të orë komunikimi. Dhe ta shfrytëzosh kapacitetin e tij intelektual, edhe atë shoqëror, edhe atë emocional për ndërtuar domethënë bashkë shtetin dhe atë tonë. E jo ti krijesh hendeqje. Mirë, po këtë tregon se dikush ka agjendë caktuar e cila në cila agjendë nuk është e përfshirë mirëqenia, zhvillimi, përparimi i shtetit dhe vendit tonë, po thjesht ka agjenda të tjera të cilat me rëndësi janë të kryejnë përplasje me shoqërisë dhe pastaj ata të përfitojnë nga kjo përplasje sipas agjendave dhe planeve që kanë ata. Dhe kjo tregon domethënë se kjo ka me vazhdu. Por në anën tjetër është e dhëmshme, një pjesë e madhe e besimtarëve shqetësohen te mase, shumë ka djemë edhe vajza, madje edhe pleqë që ne të tëra kanë kalu pa gjumë, shumë për tyre kanë qenë, u kanë rrjedhë lotët nga mërzia, mirë po unë nuk e shoh shumë tragjike, se kjo është e zakonshme për ofertën që ofron Islami dhe tentativën për ta pengue, do këtë ofertë që e ofron Islami, sepse ajo që na e trajtojmë është ofertë e natyrshmërisë, dhe ajo përputhet 100% me natyrën e shëndosh të çdo individi, kudo qoftë ai, sidomos në tokat tona, dhe kjo përplasje dhe kjo tentativë për ta zbërë ndikimin dhe për ta ndalë shpejtësinë e lëvizjes, vetëm se ka me stabilizu dhe ka me forcu. Sipas atij rregulli, dhe goditja që nuk të mbyt, të forcon. E kjo është, ai me të mbyt s'mund me të mbyt sepse mo kthehemi na bomi kub e kin, normalisht ajo këto vende nuk shkon. E atëherë do të bëhen besimtarë, domethënë edhe hoxhallarët edhe i thartë e
xhamati hoxhallarëve imun ndaj këtyre goditjeve, do të jenë më të vëmendshëm normalisht në hapa sepse edhe ata janë njerëz mund të kenë edhe gabime dhe do të vazhdojnë të ofrojnë ata që janë të bindur në parimet e veta, vazhdojnë të ofrojnë atë që është më e mira për këtë popull dhe për këtë vend, ajo që është më e dobishme. Punë që e kanë bërë të kalumen dhe kanë me bërë të tallmen, domthonë na dëshëm apo nuk dëshëm, historia kombëtare e popullit shqiptar do të është e gërshetuar me plot veprimtar, atëtar, patriot që janë domethënë pjesë e klerikut fetar islam. Dëshëm apo nuk dëshëm me kaluar rajon, do tash festojnë domethënë ditën e flamurit dhe pavarësisë, aty do të figura ky që kanë qenë, prej figurave ky që kanë qenë shumë klerik musliman, do në zhvillimin e ndodhive të fundit të luftave shqiptarëve në Kosovë dhe Maqedoni, gjithashtu kanë qenë kyçën shumë veprimtar dhe klerik musliman, kështu që dëshëm apo nuk dëshëm, ata janë pjesë e këtij kombit dhe na duhet detyrimisht të punojmë me ta që të gjithë na të futemi në shërbim domosdoshmë të zhvillimit të popullit tonë. Për të bërë një krahasim dhe një paralel, fatkeqësisht, do të thotë pse qasja është do të thotë e padrejtë, edhe është me qëllime domosdoshmë jo të shëndosha, qasja e medias domosdoshmë dhe shoqërisë ka shi figurave politike të cilët jo që bëjnë skandale, pa të marrin vendime që mund na fatgjatjen shumë të rrezikshme dhe dëmshme për shtetformimin domosdoshmë e shteteve tona, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, edhe në Maqedoni. Sa gabime të drastike, të rrezikshme për ardhmërinë domosdoshmë interesave kombëtare të shqiptarëve janë marrë domosdoshmë Shqipëria dhe janë marrë në Kosovë dhe janë marrë nga politika në Maqedoni. Edhe përveç debatit dhe kundërshtimit që farzojët është akoma gjallë, nuk kemi skandalizime të kësaj natyre. Ato janë nëse duhet skandalizohet diçka, duhet skandalizohet ato qëndrime dhe vendime dhe ato do të vendime politike që janë aprovuar ose janë marrë për çarçeve politike. E para, e dyta, gjithë ne jemi dëshmitar sepse sot fjalët incizohen, sikur se incizohen fjalët fjalimet e hoxhallarëve, incizohen edhe fjalimet e politikanëve dhe shumë intelektualëve, do të flasin fjalë diametralisht kundërta dje atë që ka thonë për asaj që thotë sot. Edhe ato sot në montazhet e thjeshta dalin shpesh nëpër rrjetet sociale dhe në eterin mediatik alternativ, dhe ai nuk skandalizohet. Dhe ka të bënë me çështje domosdoshmë thelbësore të zhvillimit politik të kombit shqiptar. Këto ligjërimet e hoxhallarëve që bëhen skandal, sipas mendimin tuaj, a janë skandale të vërteta apo? Deri tash, domosdoshmë për asaj që kam dëgjuar, sepse nuk pretendoj se i kam dëgjuar gjitha, shumica e rasteve domosdoshmë ka shkëputje, nxjerrën nga konteksti, dhe ndonjëherë ka mundësi të jetë gabim lapsus lingua që quhet, domethënë rrëshqitje gjuhësore, që nuk është e qëllimt, dhe se që në aspektin domethënë fetar duhet korrigjohet ajo. Normalisht ne jemi edhe autokritik, nuk domethënë që na zgavojmë, dhe thash pi fillim, domethënë ai që flet zakonisht paksi më shumë në këtë rast hoxhallar edhe intelektual, profesor domethënë është kjo, si thuhet, emet profesionale, detyrimisht neve na jepet mundësia për me fol pak më shumë, edhe në momentin që flasim më shumë se të tjerët, mundësia për të gabuar na është më e madhe se e tjerëve. Dhe mund gabojmë këtë rast, dhe nuk e asnjëherë mendoj është jo humane, jo njerëzore, jo fetare që na të pretendojmë pa gabojshmërinë. Kjo është e pamundshme. Na mund gabojmë në mënyrën se si e artikulojmë një ide ose një qëllim, dhe këto do të thotë kjo është edhe ndeshme e hoxhallarëve se ata kur kanë gabuar, publikisht kanë kërkuar falje nëse kanë gabuar. Për dallim të tjerë ata të vazhdimisht gabojnë, edhe në kontradiktor, bëjnë gabime të mëdha të kurse ka kërkuar falje. Bile atë e shet si një marifet, e shet si një aftësi të një politikani të suksesshëm, domthonë mashtrom ose gënjej derisa domthonë të bindesh edhe vetë se ajo gënjej që është e vërtetë. Domthonë ai rregulli domthonë i propagandës. Tena nëse s'është e vërtetë, na duhet domthonë kemi atë ndershmërinë akademike që themi kërkoj falje sepse unë gabova në do të këtë konstatim timin, ose gabova në mënyrë se si e artikulova konstatimin tim, sepse ka mundësi konstatimi së qenë i gabuar. Mirë, po mënyrë e artikulimit ka mundësi me qenë e gabuar. Po do njëherë mund të jetë këtë konstatim i gabuar, dhe kjo në debatet akademike, si në çarqet fetare, është natyrë e punës. Se ti bën një ulëmtim edhe bën një studim, edhe e ngren një çështje ose e sjell një konstatim dhe fund
bindje se ka qenë gabim i ndërtuar me konstatimi jot. Edhe kjo është ajo ndershmëria akademike që çdo hoxh domethënë thirrën te dhe është nder. Është nder për secilin dhe kjo në botën e dietarëve musliman është goxha e theksuar, andaj kemi na libra, kemi replikat librave, kemi domethënë konfirmim gabimeve, kemi edhe përgjigje domethënë dilemave që ngriten për librat e caktuara. Kështu është bota akademike, domethënë dia është dinamike, nuk është e ngurtë. Dhe domethënë këtë kënd dhe këtë aspekt gjithsesi e kemi guximin për ta thënë publikisht edhe për ta pranuar fajin publikisht. Po shumica e rasteve është nxjerrë nga konteksti edhe është tentativ për ta bërë çështje një temë ku realisht ata vetë që e ngrisin si temë nuk janë ata që respektojnë atë që kërkojnë nga hoxha të respektojë. Edhe për këtë arsye domethënë shihet se ata janë tendencioz, do të tentojnë të krijojnë stereotip negativ për hoxhën dhe mundohen faktikisht t'ia humbin peshën edhe ndikimin në shoqëri. Realisht ka ndodhur kundërta. Përveç që është shtu dashuria dhe respekti i hoxhës Allahu domethënë në mesin e simpatizantëve, kur është dëshmuar keqpërdorimi domethënë i shkëputjeve dhe nxjerrja fjalë nga konteksti, do të ata kanë dalë blof edhe para pjesës pa përcaktuar dhe ata kanë filluar ta respektojnë duan hoxhën dhe do të kjo formë e këtij komunikimi domethënë është kuptuar se është tendencioze, është e njanshme dhe është agent. Dhe normalisht çdo kush që ka një lloj dinjiteti do ta refuzonte si formë komunikimi dhe imponimi të bëhet mendim domethënë dhe opinioni i shoqërisë. Po, a ka një tentim këtu që të ulet pozita e hoxhës dhe të shembet ajo që është ndërtu që sa vite për pozitën që ka hoxha në mesin e shoqërisë shqiptare? Gjithsesi, domethënë njëra prej arsyeve dhe qëllimi është edhe kjo. Nuk them të gjithë ata që kundërshtojnë domethënë, sepse janë kategori të ndryshme ata që vlerësojnë se hoxha ka bërë gabim të aq të madh që mund të llogarisë si skandal. Një pjesë janë që kanë këtë qëllimin e denigrimit të figurës dhe të pozitës së hoxhës, dhe kjo normalisht është e patolerueshme, është e paarsyeshme, pa justifikuar, na dëshëm apo nuk dëshëm, do të prania e figurave dhe klerikëve fetar islam, është pjesë përbërëse e zhvillimit kombëtar. Nuk mund domethënë ta perceptojmë kombin shqiptar pa ta. Sepse shumë doli historike janë domethënë figura kyçe ata. E dyta do të është jo e drejtë, sepse ata që apostrofohen domethënë janë kontribues të mëdhenj në mbrojtjen e popullit nga një degenerim i cili do të ishte i dëmshëm, pse në rrafshin fetar, por në rrafshin kombëtar. E treta nuk është e arsyeshme sepse ata, domethënë veprimtaria hoxhallarëve është e dobishme në rrafshin shoqëror social. Pa më parasysh se janë ata çfarë taboni kombëtar kanë, pas pagu për një shoqëri të shëndosh, kontributi është i rëndësishëm. Për shembull, çdo hoxh flet kundër vetvrasjes. Fenomeni i vetvrasjes domethënë nuk është dukuri pozitive në asnjë shoqëri. Edhe çdo shoqëri trajton domethënë me seriozitetin më të madh si dukuri negative dhe si domethënë kulm i deformimit domethënë. Edhe një popull i cili përhapet vetvrasja në nivele të mëdha është rrezik ekzistimi biologjik i tij. Për shembull, hoxhallarët kanë ndikim te masë të madh në këtë drejtim. Për këtë arsye mendoj se domethënë është tentativ për ta denigruar pozitën e hoxhës, figurën e tij, dhe fatkeqësisht të tjerë që pastaj bin viktime këtij muhabeti kapen për detalin do të shkputen nga konteksti në cilën domethënë është bën kjo fushat ose kjo goditje e hoxhës, ata janë viktima që e ushqejnë kauzën e tyre duke menduar se e mbrojnë islamin dhe ndajnë fajin e hoxhës nga vetë islami. Realisht ata e dinë për shembull se hoxha ka gabuar, ta supozojmë për shembull një qëllim ti, këta sulmuesit e hoxhës e dinë qëllimin e islamit. Edhe ata nëse për shembull e shohin hoxhën në këtë rast domethënë duke ditë se çfarë qëllimi ka islami, ata nuk janë duke mbrojtur islamin, po thjesht ata nëpërmes hoxhës do të merrëzojnë islamin. E tash ky xhamatli ose ky i papërcaktuar domethënë që i përkrah këtë goditje nuk është duke mbrojtur islamin realisht, edhe pse mendon se hoxha ka gabim. Edhe i bashkëngjit atyve. Realisht ai është duke ndihmuar atë në dëmtimin e islamit. Edhe këtë formë si të mbrojtë islamin. Ti nëse mendon se hoxha ka gabuar, ti mundesh me këshillu hoxhën në takimet private, mundesh me shkruaj edhe shkrime, do të për të sqaruar, do thotë çështjen, mundesh me bëu edhe shkrime në mënyrën e komunikimit me masë dhe jashtë xhamisë, mirëpo duke mos ia humbur vlerën dhe ndikimin. Ajo që vihet të re zakonisht është se
shumica atyre muslimanëve, praktikantë fetar në këtë rast që vendosen në rresht barabart me këta që kanë agjenda do thotë islamofobe, asnjë ligjërat të atij se kanë dëgju. Asnjë shkrim të atij se ka lexu. Të parën kontakt me një host apo strofum e kanë përmes asaj shkurtese dhe asaj qasje që ka bë do njeriu me paragjykime. Edhe derse edhe ti janë faktikisht në ndikimin e këtyre qarqeve dhe nuk je objektiv në analizën tonë. Dëgjoj ti kontributin e këtij hoxhës në shërbim të shoqërisë, rinisë veçanti dhe pas do të këtyre dëgjimeve të shumta që fal Zotit do të kanë kontribut të madh me qindra dhe mijë hutbe të mbajtura dhe qindra dhe mijë ligjërata të mbajtura, edhe këtyre gabimeve të supozuara, edhe bën e paraspeshën edhe shifet domthon a është aq e rrezikshme situata si është edhe këta, apo thjesht është një tentativë për të shkput një supozojmë se është gabim lapsus linguae, një gabim gjuhësor i dalë domthon në afekt në një ambient mbyllur pa e menduar domthon analizat e gjithanshme që mund t'i bëhen fjalisë së tij. Dhe atëherë gjykimi do të kemi kanë ditë, përndryshe kemi qenë ti domthon bashkëfajtor edhe pjesëmarrës në gjunohin e tentativave dhe agjendës që ka ai që ka nis këtë fushat. Po këto lloj fushate nuk janë vetëm të shqiptarë, domethënë vinë edhe prej trendeve ndryshme botërore që i hoxhallar ndryshëm që ne as si kemi pas, si kemi ndi, që shkurtohen, vinë tek ne në gjuhën shqipe në kuptimin që ky hoxha ja çfarë informacione ufoistike po na sjell. Po puna është çish sillemi ne kur përballemi me vetë faktin që domthon ato thojza skandale të ish klerikëve, hoxhallarëve nga lindja e mesme apo nga Australia apo Amerika, të shkëputura nga konteksti që janë thonë, të sjellura në gjuhën shqipe dhe që i bëjnë skandale, përsëri them thojza, përshot pyetja po, këta janë i besojnë këtyre parimeve fetare për të cilat fetoj hoxha apo nuk i besojnë? Nëse nuk i besojnë, ata duhet të bëjnë replik akademike. E jo tentojnë mediatikisht domethënë të nxjerrin ata do të qesharak ose domethënë debil ose të ult ose jo kompatibil me idetë domethënë e liberalizmit dhe neoliberalizmit, modernizmit dhe postmodernizmit si domethënë zhvillime filozofike dhe shoqërore. Dhe nëpërmes kësaj forme domethënë të ndalin hovin e rikthimit të rinisë në islam. Që nëse kjo ofertë më të mirë se islami, ofroj ofertën tonë. Këta media të njëjta që nëpërmes këtyre thojza skandaleve tentojnë të bëhen dominante në formimin e opinionit të rinisë dhe popullit tonë, ata asnjëherë s'kan sjellë diçka material interesant të studiuar mirë te filozofëve dhe prej ideologëve, prej akademikëve bashkëkohor botës që ofrojnë ndonjë alternativë domethënë ideologjike për të pas metodë jete ose rrugë jete. Edhe kështu është qasja e shëndosh. Nëse ti ki, domethënë një shkollë filozofike që e ndjek dhe mendon se është do të e denj për ta promovuar te populli, urdhno, boto librat e atyre akademikëve, filozofëve, sociologëve, do të ideologëve, ofro. Po bën domethënë panele, bën tribuna, bën sesione shkencore, bën aktivitet akademik dhe formo mendim. Bën edhe debate nëse ka nevojë. Mi po, të janë domethënë nivelet akademike me fakte, argumente, debat i qytetëruar domethënë civilizues. Kjo formë klandestine, kjo formë do thotë kontrabandimit, faktikisht të një edhe krijimit frustrimit dhe një konflikti brenda shoqërisë është domethënë e rrezikshme vat gjatë. Andaj unë nuk e kuptoj pse heshin faktikisht edhe akademik, po marr parasysh a pajtohesh ti me atë që ofron një hoxha se pajtohesh. Mënyra se si domethënë për tentohet të përdoset dhe të preket qendria një regioni të gjë e rrezikshme në gjithë globin botëror, jo vetëm te na shqiptar. Edhe qendrat më të mëdha botërore kur kanë domethënë qendrime të kundërta me qendrimet e një religioni, tentojnë domethënë me një kujdes të veçantë, me një qetësi të veçantë, dhe me një butësi të veçantë ta kundërshtojnë atë sepse i ikin populacion, sepse kanë të bëjnë me një religion ose një doktrinë që ka të bëjë me miliona dhe miliarda njerëz. Edhe nuk është aq e thjeshtë dhe aq domethënë nuk është show kjo për të krijuar domethënë për krahas ose kundërshtar ose për të krijuar njerëz që kanë më uqesh me cinizëm ose për buçi ose njerëz që kanë më nervozu dhe kanë më nxjerrë domethënë nga ky ofendim që i bëhet atyre.
që është e mundel keqësisht për kontroll. Andaj janë shumë pa vetëdijshëm këta që provokojnë këtë ndjenjë fetare. Janë shumë armiqësor realisht për interesin kombëtar dhe advetar, ata që tallen me kësi gjëra ose japin vetes të drejta, domethënë prekin në kësi tema që zakonisht në historinë e njerëzimit, jo vetëm sot. Po sidomos sot kur dituria fetare është e pakët në mesin e popullit shqiptar, mund të jetë pasoja shumë negative, sepse njerëzit frustruan, ka ngecje zhvillimit politik, ka ngecje në zhvillimin ekonomik, ka ngecje në zhvillimin akademik, ka ngecje në zhvillimin shëndetësor, ka ngecje në zhvillimin fetar. Këtë ngecje domthonë e cila shkakton frustrim të madh brenda një shoqërie, ti plus edhe shkon edhe prek të gjërat më të ndihshme dhe më të shenjta që ka një njeri, domthonë kjo është sikur se barutit më afro zjarmin edhe ka me përcit dikush, po kush i ka fat ai që domthonë i ngacmon njerëzit në këto gjëra të shenjta, në një atmosferë që është e stërmbushur me frustrime për shkak mungesës së zhvillimit dhe do të ndërtimit të shteteve funksionale dhe të drejta për gjithë qytetarët e këtyre shteteve. Por ka njerë neve në kompleksojnë si besimtar skandalet të ndryshme faqallarë, nga njerë dhe dëshprome prej tyre që si sa rinjë të përmirësojnë gjuhën e tyre, në komunikimin e tyre. Si ne duhet më usilë kur përballë na kompleksojnë edhe na japin kaq shumë materiale të këtyre skandaleve? Mendoj, patëm e thash, problemi më i madh është se disa prej besimtarëve, për shkak se fal Zotit tani kemi shumë xhallar që ofrojnë materiale domosdoshmë të dobishme, qofshin ata vizuale, qofshin ata të shkrimit, dhe ai pa ndëgjuar kontributin e atij hoxhës në shërbimin e popullit vet dhe adheut vet, ai merr vetëm atë shkëputje edhe prej asaj ai inspirohet ndërton qëndrimin e tij. Kjo është e padrejtë. Andaj tek besimtarët që përcjellin trendin e ligjërimit fetar dhe që tentojnë të përfitojnë nga shumë ligjërues, ata nuk bijnë prej kësaj agjende, kësaj lëvizjeje. Dhe andaj i thelasim ata, shikoni, analizoje figurën e tij, kontributin e tij, shif ankth e mira që i ka, pastaj nëse realisht ka vërejtje, do të ke hapësirë dhe kjo do të jetë përgjegjësia jote, që ti drejtohesh atij domethënë ose privatisht, po edhe publikisht nëse e bën, me një gjuhë të rafinuar, me një gjuhë domethënë kulturuar, që të kujdesemi për mënyrën se si na i artikulojmë të vërtetat e Islamit. Dhe nëse dalim pasaj nga këtë momentumi kur bëhet një tentativ për të paraqisur skandal në gabimin e hoxhës, del krejtësisht për këtë momentum dhe krahaso kontributin e hoxhallarëve në gjitha rrafshet edhe kontributin e shumë figurave tjera, qofshin ata intelektual, qofshin ata politikan. Dhe se kontributi i tyre do thotë pozitiv është shumë i vogël krahasim me kontributin negativ të shumicës fatkeqësisht. Puna e abuzimit pozitave, qofshin ata intelektuale, qofshin ata politike, qoftë ajo puna e pasurimit të patë drejt, marramendës të shumë figurave kyçe që janë publike në vendet tona, që normalisht janë diskutabile dhe është si thuhet një sekret publik që gjithë e dinë. Dhe tjetër do thotë të flasim për atentatet politike dhe atentatet e biznesit që kanë bërë domosdoshmë njerëz gjithashtu të mëdhenj në shoqërinë tona dhe që kanë pas guximin të vrasin njerëz si rival politik ose si rival ekonomik. Gjë që se gjen domosdoshmë tek hoxhallarët e tek muslimanët. Përkundër se gjen shërbimin domosdoshmë qoftë njerëzve në besimtar, në nevojat e tyre, qoftë ajo në rastet e vdekjeve të tyre, në rastet e gëzimeve të tyre, apo në rastet e ritualeve fetare që kanë ata. E mos flasim për kontributin human që japin ata shumë familjeve me raste me nevoja të mëdha sociale, pa strehuar, pa ushqyer, pa veshur, që fatmirësisht në shumicën e rasteve hoxhallarët janë pjesë e fushatave dhe kampanjave për t'u ofruar atyre, do thotë, strembi kokë ose ushqim ose veshmbathje. Nuk është e panjohur, po është për të theksuar kontrolli i madh i dy figurave kyçe që merren sot me humanizëm tek shqiptarët, e ki hoxhën Elvis Naçi në Shqipëri me fushatën e tij kampanjën shqiptarët për shqiptarët dhe ki hoxhën tjetër Halid Kastrati në Kosovë me jetimet e Ballkanit. Dhe që sot janë bërë simbol i humanizmit tek shqiptarët. Ata nuk e bëjnë, do thotë, si qytetarë thjesht, ata e bëjnë sepse kanë detyrë,
edhe fetare dhe kombëtare për qenë në shërbim në vend të nevojtarëve. Realisht, këta dy figura që deshten apo nuk deshten, janë figurat hoxhallarëve, ata janë duke mbush një boshllok të madh dhe janë duke bërë një punë që realisht do t'i bëjnë shtetet tona, Kosova dhe Shqipëria, përmes Ministrive për Punë Sociale. Ata duhet merren me ofrimin e strehës së njerëzve të pastre, edhe ushqimeve, edhe kuzhinave popullore, edhe veshmbathjeve për fukarat, edhe normalisht ndihmimin e studentëve për vijimin e shkollimit të tyre. Ai do të jetë obligimi i shtetit. Dhe nëse këta dy figura me gjithë këtë kontribut gjigant madhështor që e bëjnë, përsëri s'mund ta zbusin varfërinë domethënë dhe problemet sociale që i kanë domethënë qytetarët e shteteve tona. Dhe shtetet politikanë dhe shtetet mund ta zgjidhin këtë problem në dy forma. E para, duke zhvilluar shtetin tonë në aspektin politik dhe ekonomik, që të ardhurat dhe vendet e lidat punës janë të bollshme dhe të ardhurat janë të mëdha, dhe e dyta, për shembull, nëse përsëri ngelen raste sociale për shkak invaliditetit, për shembull, atë nëpërmes Ministrisë për Punë Sociale tu ofron atyve kushte që ata të kenë kushte normale për jetesën normale vendit tonë. Tani kjo është ajo që anashkalohet të rësisht dhe tentohet domethënë tregohet demi zi dhe demi i bardh. Ajo tregimi i vjetër domethënë që po këta janë demi i bardh dhe këta janë figura që na i publikojmë dhe i reklamojmë edhe pse qartë të saktuara edhe për këto aktivitete humane dhe kaq të mëdha që ma edhe shteti s'mund të më anashkalu bile bëhet pjesëmarrës figura kyçe politike dhe shtetënore domethënë në këto projekte, po këta janë demi i bardh e këta tjerët janë demi i zi. E këta band goditen e këta domethënë publikon është një lloj tentative për shfaqsim ndaj goditjes që e bëjnë ndaj këtyre hoxhallarëve dhe tentativë që nëpërmes këtyre hoxhallarëve do të bardh ose të mirë të futen në hije ata tjerët që normalisht as ta hoxhallar, pa as kush për hoxhallar nuk e pranon një lloj tillë të ndarjes. Të gjithë hoxhallarët do të shërbejnë detyrën e tyre si hoxhallar, fen, islamin, gjithashtu njëkohësisht ata shërbejnë edhe vatarin e tyre nëpërmes edukimit të atyre xhamatlive që vinë në xhamia, po edhe duke e artikuluar domethënë atë edukim fetar edhe jashtë xhamiave nëpërmes rrjeteve sociale ose kanaleve të YouTube-it ose medias alternative që quhet, dhe kontributi i tyre është i madh. Tash një xhamatli me haru këtë kontribut të këtyre hoxhallarëve të shumt edhe të madh, vite me radhë, dekada me radhë, edhe munal edhe mundi fajtohet për një lapsus, supozojmë për shembull, variantin më të mirë, apo për një keq interpretim ose për një keq shkëputje në variantin më të keq, ose për një trillim në variantin më të keq, normalisht nuk është qasja e shëndoshë dhe e saktë. Po ka disa tjerë që mundohen të dalin të tregojnë që unë jam modeli më i mirë i hoxhës ose unë jam modeli më i mirë i muslimanit dhe kjo që ka thonë këta është llomi shoqënisë son, është i keq e kështu me radhë. Ati e themi ata që të filluan me tregimin e demit bardh dhe demit zi, ka thonë domethënë ka me të angur ujku edhe ty që je demi bardh ditën që do të hahet demi i zi. Kështu që në momentin që ti pranon domethënë distancim nga kolegu yt për shkak goditjes mediatike që është bërë patërësisht një hoxhe, ta dish se rradha ka me të edhe ty. Sepse ai nuk të mëshiron ty se mendon se ti je i miri, po të mëshiron për shkak se nuk mundet të gjithë për njëherë ti han, edhe ti godet. Sepse aty do të në shesh qartë domethënë agjenda do të anti-islame që e ka ai që ka nisë këtë luftë. Edhe normalisht ai s'mundet të gjithë t'i godet për njëre, i godet ata që mendon se ka material të mjaftueshëm për t'i godit, do të vjen rradha pastaj edhe ty. Andaj hoxhallar detyrimisht të jenë solidar me vetë, do ta mbrojnë figurën e hoxhës dhe normalisht ta mbrojnë atë hoxhën e apostrofuar, duke këshilluar privatisht nëse ai eventualisht ka gabuar dhe duke i dhënë përkrahje edhe private edhe publike nëse patjetërisht është sulmuar. Pa ata që janë disa njerëz që rrinë non-stop që janë pjesë nështë edhe të besimtarëve, por i takojnë një grupi të caktuar tjetër që rrinë non-stop duke ndjek gabimet edhe me gjetë një therr diçka. Ata realisht nuk janë duke shërbyer islamin, edhe pse llogarisin veten xhamat, domethënë të një hoxhe, të një xhamati, të një metodologjie, dhe do të pa marrë parasysh një hoxh sa mund të mos pajtohesh ti me të. Në fundi domethënë ai është hoxh që me gabimet e veta të supozuar prej anës tënde mundohet ta shërbejë islamin. Për dallim atij tjetër i cili mundohet ta pengon
islamin. Nëse ti ke vërejtje, shkon ja thua ti, e debaton akademikisht, mi po asesi të tallësh, të përbuzish, ose të bëhesh shërbëtor i agjendave islamofobe, dhe që ata pastaj me veprimin tan kundër një hoxhe të caktuar, do të shfrytëzohen dhe të sulmojnë hoxhën, a realisht kanë qëllimin e islamit. Kështu që nëse ai e sulmon filan hoxhën që ti spajtohesh me të dhe llogarit si grup ose sekt i devijuar, me kalimin e kohës, kur ta përfundojë punën me këta, do të vjen rradha edhe me ty. Edhe andaj është e palogjikshme dhe jo e ndershme dhe jo fetare gjithsesi që ti bësh shërbim do të armiqve të islamit duke shati një hoxh me të spajtohesh në një çështje, qoftë ajo doktrinare, qoftë ajo domosdoshmë konceptuale. Shpërnderoj që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit edhe ju. Në rrugën përcjellës ne këtu e përfundojmë këtë emision të sfidës. Shpresoj të takohemi në sfidat e radhës. Deri atëherë, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.